nazivi, cilë është reflektimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi rreth gjendjes Luginës Preshevës, duke nisur nga fakti se ju qysherët keni thënë se është koha të rishikohet një marrëveshje e re për ndryshimin e kufive. Po, formati bisedimeve në mes kryeministrit Taçi dhe atij serb Daçi që ka të bëjë me normalizimin e marrëdhënieve në kuadër të kriterëve të Kopenhagës, që vjen kuadër të kornizës evropiane, kuadër të një procesi të fëqinësisë mirë, po që nuk mirët me temat e luftës dhe nuk mirët me temat kryesore, që janë problem mes popullit shqiptar dhe popullit serb, realisht. Propozimi im për rishikim të kufirit është ai që i zgjat problemet e serbëve në veri, i zgjat problemet e shqiptarëve në lindjet e Kosovës dhe hyn proces mandej të një normalizimi të raporteve mes Kosovës e Serbisë, që do duhet me përfundu me kërkim falje edhe me dëmshpërblim, domosdoshmërisht. A më thuaj se marrëveshja, pikërisht marrëveshja e ratifikuar në Parlamentin e Kosovës, ka për rrugë për këtë propozim të hershëm juaj? Kjo është vetëm hapi i parë, hapi i fundit do të jetë hapi i kufive, sepse fundja problemet me shqiptarët dhe serbët janë problem territorial. Ka qenë gjithmonë problem i territorit për Serbinë. Dhe në fund kufiri është ai i cili e ndon territorin. Dhe ndarja e territorit është tema më e rëndë mes shqiptarëve dhe serbëve. Kështu që përfundimisht vendosja e parimit 1956, e cila e zhvlerëson kufirin e vitit 1974, e njef të drejten e shqiptarëve me tu në teritorin e Kosovës dhe po ashtu e njef të drejten që sërbët e Leposavicit. Nuk po flasë për shqiptarët edhe për Mitrovicin edhe për boletinin e Bistricën, po flasë për sërbët e Leposavicit. Me disa fshatra i kthehen në teritorit sërbë dhe këtu mbyllet kapitulli i teritorit dhe njohja e teritorit dhe e kufirit mes dy shteteve. Atëra mund të thumi se kemi një marrëveshje apo kemi një marrëveshje e cila ka nisë të hapë çështje që të t'i mbyllë më vonë që mbesin hapur? Unë mund të quaj një marrëveshje e cila ka deblloku procesin e integrimeve për Kosovën dhe Serbinë, ndërsa hapat kryesor në proces normalizimit ka me qenë definimi i kufirit, që i bjen kjo është vetëm njëra nga proceset që po mbyllën, ndërsa procesi kryesor do të hapet në vjesh këtij viti dhe përfundon atëherë kur sigurisht palët mirën vesh. Jeni bartë si Komisionit Parlamentar për Integrime Evropiane. Çfarë impute do të ketë kjo marrëveshje në integrimet e Kosovës? Po, në qershor të vitit bën 10 vjetë që Kosova e shënon në procesin e integrimeve evropiane. 10 vite janë të mëdha, sepse për 10 vite Kroacia është hyrë në proces, sikur ne, dhe po bëhet antar i BE-s. Natyrisht, negociatat për marrëveshjen e stabilizim asociimit janë hapi i madh drejt integrimeve evropiane, po është po ashtu shkolla e parë e procesit. Shkolla e parë e procesit, përkundër që ne jemi vendi i fundit i deklaruar si shtet i pavarur dhe i njohur, natyrisht që Kosova do duhet ta përshpejton dinamikën në mënyrë që spaku ta merë hapin e shteteve të Ballkanit Perëndimor. Këtë fazë që është, sepse edhe Maqedonia ka probleme serioze me Greqinë, edhe Serbia ka probleme, edhe Bosna Hercegovina ka probleme të veta, dhe në fund natyrisht që përballimi i këtij situate tensionuar në Ballkanin Perëndimor do të bënte që Kosova të përfshihet dhe të njëjtën kohë të integrohet në BE.